Viti 1990 ishte hera e parë kur zbulua një tunel i El Chapos. Federalët që bënë këtë zbulim e kishin të vështirë të besonin atë që po shihnin. Kilometra të tëra tunelesh me qëllimin e vetëm të kontrabandës së drogës. Megjithatë, me kalimin e kohës, ata do zbulonin gjithashtu se kishte shumë tunele të tjera dhe se këto struktura nëntokësore po kontrabandonin më shumë se sa thjesht drogë. Tuneli i Vaskës. Historia e tuneleve të Arratisjes së El Chapos u shpjegua në detaje nga kjo grua, Guadalupe Sanchez Lopez, e cila u arratis me të përmes një vaske, një javë para se të kapej për herë të dytë. Është një gjë të shohësh një grop të hapur në tokë, por një tunel në një vask kërkon disa përpjekje serioze, dhe kjo është ajo që e dallon El Chapon nga homologët e tij. Jo dhuna apo friksimi, rushfetja apo gjakderdhja, ishte mendja e tij, aftësia e tij për kriminalitetin kreativ dhe larkpamësia e tij që e dalluan atë nga të tjerët dhe e çua në maj. Më 16 shkurt 2014, këto cilësi e ndihmuan gjithashtu të shpëtonte nga një sulm nga marinësat meksikan dhe DEA. Sulmi në fjalë mund të gjurmohet në vitin 2001, pas arratisjes së tij të parë nga burgu. Arratisja ishte aq e turpshme sa qeveria meksikane ndoqi atë dhe ai u detyrua të ishte vazhdimisht në arrati. Për 13 vjet El Chapo ishte i fshehur, por ai nuk u kap kurr. Ai po lëviste nën radar. Megjithatë, El Chapo vazhdoi të humbiste perspektivën dhe gradualisht filloi të dilte në dritë më shpesh se sa ishte e sigurt për të. Ose të paktën kjo është ajo që DEA dhe ushtria meksikane menduan. Filloi të bëhej më e lehtë për të gjurmuar lëvizjen e tij, dhe shumë shpejt ata kishin hartuar rrugën e tij midis Culiacán dhe qytetit bregdetar Mazatlán. Kështu që ju mund ta imagjinoni se sa emocionuar duhet ketë qenë ushtria meksikane kur zbuluan se El Chapo dhe sikariosët e tij kishin një organizim në Sinaloa. Më 16 shkurt 2014, të sigurt se kishin vënë në qoshe bosin e drogës, ushtria meksikane dhe DEA nisën një mision për të kapur bosin e drogës në shtëpinë e ish-gruas së tij. Kur arritën, ata u përpoqën të thyenin derën e tij dhe kuptuan se bosi i drogës ishte tashmë disa hapa përpara tyre. Dera e përparme ishte prej çeliku të përforcuar, pra dashi që përdorën ushtarakët nuk arriti të thyente derën, dhe në fakt, ata kaluan 10 minuta duke u përpjekur të kalonin nga dera e përparme. Ndërkohë, El Chapo i kishte vënë re autoritetet që në momentin kur ata ju afruan ambienteve të tij. E vetmja gjë në mendjen e tij ishte arratisja, dhe ai e kishte planifikuar tashmë një të tillë. Ai mori Guadalupe Sanchez, sekretaren dhe truprojën e tij në banjë, ku ata kuptuan për herë të parë se vaska ishte false. Kjo vask ishte në të vërtetë si një derë maskuar e fuqizuar nga një sistem pistonash hidraulik që zbulonte shkallët prej druri poshtë, të cilat nga ana e tyre çonin në një rënje të lagësht e të errët. Kjo ishte arratisja e tyre dhe ata duhet të lëviznin shpejt. Ushtria ishte ende duke luftuar për të hyrë brenda. Brenda tunelit kishte një derë tjetër prej çeliku që truprojat e El Chapos do ta mbyllnin. 10 minutat që ushtria humbi duke u përpjekur të futej në shtëpi ishin më se të mjaftueshme që El Chapo të arratisej. Ju mund të shihni marinësat meksikan duke shkelur në një shkallë poshtë vaskës. Ata ishin të inatosur aq sa ishin dhe të magjepsur. Megjithatë, më e rëndësishmja, si DEA ashtu dhe marinësat meksikan donin të dinin se si funksiononte ky konstruksion i vaskës. Kështu ata hynë vetë në tunele dhe gjurmuan të gjitha shtëpitë ndërlidhura ku tunele të çonin. Tunelet ishin të ndriçuara mirë. Ato kishin sistemin e tyre të ventilimit dhe disa pjesë madje kishin mure të suvatuara. Përfundimisht, ndërsa kontrollonin një nga shtëpitë e sigurta të ndërlidhura, ata kapën një nga punëtorët e El Chapos të quajtur Naris dhe e detyruan të tregonte se si hapej vaska. Për të hapur këtë vask false, e tëra çfarë ju duhet të bënit ishte të lidhni një tel në një prizë elektrike që do të ishte në murin e banjës. Kjo do të shkaktonte një efekt qarku të shkurtër që kalonte një rrymë elektrike përmes një vule që mbante të mbyllur vaskën e rreme. Me vulën e djegur mund ta ngrinit me lehtësi vaskën me ndihmën në një sistem hidraulik të integruar dhe ta arratiseni në tunel. Arrestimi i dytë. Më 22 shkurt 2014 rreth orës 6:40 të mëngjesit dhe vetëm një javë pas incidentit të tunelit nën vask, DEA dhe marinësat meksikan kapën El Chapon në një hotel buz plazhit në qytetin e Mazatlán. 10 kamion çina dhe 65 marinësa u shfaqën në pragun e tij dhe gjithçka ndodhi shumë shpejt që bosi i drogës të përgjigjej. Disa muaj pasi ai u shpall fajtor, ai u mbyll në burgun e sigurisë maksimale Altiplano në Meksikën Qendrore. Të gjithë njohësit e burgut të sigurisë maksimale të Altiplanos përfshirë një ishte burgosur që ndante një blok qelie me bosin e drogës pas arrestimit të tij të dytë, u betuan se kjo nuk mund të kishte ndodhur kurrë dhe megjithatë ndodhi.
Më 11 korrik 2015, pak më shumë se një vit pas kapjes, bosi i drogës u arratis edhe një herë. Ai u zhduk në dyshemë në një dushi në qelinë e tij. Kjo pjesë ndodhi të ishte një pikë qore për kamerat e sigurisë. Ajo që i tronditi të gjithë ishte mënyra se si El Chapo ishte në gjendje të komunikonte me shërbëtorët e tij nga izolimi. Si ishte në gjendje të ndante koordinatat e qelisë me gruan e tij, e cila nëse nuk e dinit, e kishte ideuar të gjithë planin. Kjo është arsyeja pse deri më sot shumica e njerëzve besojnë se ai duhet ketë pasur ndihmë nga brenda qelisë. Dikush që punonte në burg ndihmoi bosin e drogës me tunelet. Një aktivist që u akuzua gabimisht dhe më vonë u lirua, ndante të njëjtin blok qelie me El Chapon. Në një intervistë ai foli për kontrollet e shpeshta intensive të sigurisë që bënin rojet e burgut, të cilat do ta kishin bërë të pamundur për çdo që të arratisej në atë mënyrë se si e bëri El Chapo. Bloku i El Chapos kishte vetëm 20 të burgosur, përfshir atë. Qelia kishte pajisje elementare si një dush dhe një shtrat, por dushi ndizej vetëm në orën 5:45 në mëngjes. Gjithçka monitorohej dhe kontrollohej, që nga ushqimi tek dhuratat që merrnin e deri te grupi i vizitave që u lejuan. Një flamur i kuq i madh që do të vinë re, është se El Chapo kishte një kokë plot flok në momentet para se të arratisej. Kjo nuk duhet ishte e mundur sepse rojet sigurohen që kokat e të burgosurve të ruhen çdo 15 deri në 20 ditë. Rojet gjithashtu kryenin vizita të papritura të shpeshta, por të rastësishme, ku ata do të friksonin të burgosurin duke detyruar të zhvishen dhe duke vazhduar të kërkojnë çdo centimetër të trupit të tyre. Dhe më pas do sillnin një qen për të nuhatur të gjithë qelin. Më në fund, rojet do të përdorin një mjet për të kontrolluar dyshemet dhe muret e zbrasta. Pra duke pasur parasysh këto masa sigurie, është e lehtë të kuptohet pse të gjithë ishin shumë të çuditur kur morën vesh për arratisjen e El Chapos. Ishte një objekt nëntoksor plotësisht funksional. Vrima që të çonte në tunel ishte një rënje prej 7.6 metrash dhe tuneli shtrihej poshtë për të paktën 1 milje nga burgu deri në një pjesë prone që El Chapo e kishte blerë me ndihmën e gruas së tij. Atje ata kishin ndërtuar një strukturë false ku kishin nxjerrë daljen. Dalja ishte pak e përpunuar. Kishte një gjenerator që ishte përdorur ndoshta për të fuqizuar një vinç që përdorej nga ana tjetër për të nxjerrë papastërtitë marra nga gërmimi i vrimës dhe ndoshta vetë El Chapon. Tuneli ishte 175 cm i lartë dhe ishte pikërisht në këtë lartësi sepse ishte ndërtuar me porosi për bosin e drogës, pseudonimi të cilit do thoshte drejtpërdrejt i shkurtri, një referencë drejtpërdrejt për shtatin e tij të shkurtër. Kishte gjithashtu binarat e një treni që kalonin në të gjithë gjatësinë e tunelit dhe një motociklet e dizajnuar veçanërisht për arratisjen. Gomat e përparme të së cilës ishin zëvendësuar me një motor dhe ishin gjitur në një karrocë për transportimin e El Chapo. E gjitha kjo ishte ndërtuar në një burg të sigurisë maksimale që kishte një bazë ushtarake vetëm disa metra poshtë rrugës. Pavarësisht nga tunelet dhe shtëpitë e tij të shumta të sigurta, El Chapo u kap dhe u ekstradua në SBA. Sot ai po vuan dënimin e përjetshëm në ADX Florence Supermax, burgu më i sigurt në SBA dhe ndoshta një nga objektet më të sigurta në botë. Megjithatë, nuk mund të mos mendoni se çfarë ka në mendjen e El Chapo tani. A planifikon ai një arratisje tjetër?